Ora, askush nuk e thot, po duket sikur bota po përgatitet për një luftë që nuk ka guxim ose nuk do t'i vërë emrin. Ideja është që në Iran mund të fillojë një luftë, të gjitha gjasat janë që në qoftë se përshkallëzohet përgjigja e grupeve të armatosura Huti kundër aeroplan mbajtjes apo anijeve ushtarake amerikane, Trump e ka për të qartë që një kundërpërgjigje këtyre forcave Huti do konsiderohet si një sulm ushtarak i Iranit. Garda revolucionare unë duhet të sqaroj që shiko, ne nuk marrim vendime për forcat Huti. Por Trumpi e tha, dhe Trumpi kur e thot e bën. Që do të thot, nga sekond në sekond, ne mund të marrim vesh nesër ose mund ta bëjmë temë emisioni, para që jam e vogël, që plasi dhe në Iran. Por si shpjegohet që është gjithë kjo armatosje, kush është armiku i Europës? Tani, vërtet Trump nga një anë thotë europianëve ju duhet të armatosje, janë dakord, por nga ana tjetër nuk e shikon armik Rusin. Pa nuk di nëse ka në kontinent armik tjetër që mund të jetë kërcënim për Bashkimin Evropian, zotë Shala. Është shumë e drejtë. Se ka një, si duke një situatë absurde, ose nuk na thonë që një luftë po vjen. Po me kë? Kjo është problemi pra. Po mi pa, se Rusia deri në provë të kundërt nuk tregoi ose më saktë edhe vetë Europa e pa që Rusi nuk ishte aq i fuqishëm. Më fal, e pe ndërkalljen. 55 miliard euro por Rusi. Sepse hoqi nuk janë kokra misri. Europa kush e kërcënon Europën? Europa ka identifikuar Europa ka identifikuar se kërcënimi kryesor është nga Rusia. Ata deklarojnë gjithë udhëheqësit e Europës dhe për këtë arsye kërkohet armatim. Ky është motiv për popullin, për t'i mbushur mendjen popullit. Mos ta ngatrojmë motivin kërcënimi. Ky është kërcënimi. Po kërcënimi i justifikuar buxhetin tënd që ai shëndetësisë dhe ja vë armatimet. Shiko, kërcënimi i evidentuar është nga Rusia. E deklarojnë gjithë udhëheqësit. Kjo është për popullin, profesor, sepse po ta shohësh. Çka kuptim ka për popullin? Unë po flas për kërcënimin, ti thu për popullin. Jo, po fot retorik popullore. Sepse ti do ta heqësh nga buxheti. Po e kanë hequr nga buxhetet e shëndetësisë së arsimit. Unë duhet bëj analizë sigurie, nuk duhet bëj analizë e retorikës. Çfarë thot ai për popullin, çfarë them unë për popullin. Unë po them, shiko, unë tash i fondet ata para punë paguën politikanët për gjithë fondet. Jo, se i marrin nga taksa paguesit evropianë. Tash shprehun atë që duhet shpreh. Po. Dhe tashme gjithë edhe në takimin që organizoi kryeministri britanik, edhe në takimin që organizoi presidenti francez, është identifikuar që rreziku kryesor i Evropës i vjen nga Rusia. Çfarë? Kjo është e përcaktuar qartë. Kjo ka qenë historikisht profesor. Po, por është deklaruar. Problemi është që është deklaruar tash. Vije si paradigmë në qoftë se aleati kryesor i Europës, që është Shtetet Bashkuara të Amerikës, thotë që jo, Rusia nuk është ajo që ka paraqitur ai Dallkauku. Rusia është një partnere. Ai thot për këto 4 vjet që është Trumpi është kështu, por mas 4 vjet gjërat mund të ndryshojnë. Kontradikt dua unë të dekryptoj, se sigurisht edhe unë kuptoj këtë që thoni ju. Por nga ana tjetër ka një lojë, pa edhe këtu jam dakord me Enite që ka një lojë, domethënë që është një mashtrim i përgjithshëm. Shiko, mund të mashtrohet publiku, po leadershipi politik i Europës nuk mund të mashtrohet. Ata i vlerësojnë, ka struktura që vlerësojnë kërcënimin.